një parti e cila braktis ideologjinë e vet, që ka shkuar tek të majtët. Një parti e cila shkon nga djathta e qendrës, pretendon një moment që të jenë konservator dhe sot nuk e përmendin fare që janë konservator. Një parti që i la rrugës kauzat e veta, pronat që i bën bashkë me socialistët në fakt të përndjekurit dhe gjërat tjera, nuk ka çfarë ofertë të japim më publikut. Dhe kjo është kriza më e madhe për mua. Ka pasur mendje të kthjellta gjatë tyre kohëve të fundit ke Partia Demokratike. Duhet të them, Mark Marku ja u tha përpara. Bardhi ja u tha dy herë, dukshëm, qetë dhe të strukturuar. Në atë parti nuk duan të dëgjojnë, jo se nuk duan të dëgjojnë, por nuk arrin të kuptojnë më realitetin. Dhe kjo është dhimbja më e madhe për ne. Dhimbja e ofertës së një formacioni që nuk kupton që është në shekullin e 21 në dekadën e tretë. Dhe kjo është dhimbja më e madhe. Dhe gjë që më shqetëson tjetër pa fund është enturazhi rreth Sotit Berisha. Unë jam i sigurt dhe këtë dua ta them ke ju. Ata do i bëjnë Berishës atë që ja bëri Basha shumë më tepër. Sepse secili nga ata tek e fundit llogarit i bën me karrierat e veta politike. Dhe duke mbledhur gjithë këto element në ekuacion, besoj që në momentin që po flasim, Partia Demokratike po i bën një dhuratë të re Partisë Socialiste.